Ekipi inspektorëve të Agjencisë së Aviacionit i udhëhequr nga drejtori Dragi Stojanovski ka rishikuar provat dhe ka bërë një kontroll jashtëzakonshëm në TAV Maqedoni, lidhur me ngjarjen fatkeqëse në të cilën ishte përfshirë presidenti i Republikës së Kosovës Vjosa Osmani. AAC-ja njofton se gjatë inspektimit fillestar është konstatuar se shërbimet e aeroportit përgjegjës për kontrollet e sigurisë, në përputhje me përgjegjësinë e tyre të punës, kanë vepruar në mënyrë profesionale dhe kanë respektuar rregullat e vendosura sipas rregulloreve ndërkombëtare të zbatuara, duke mos lejuar anashkalimin e standardeve dhe procedura, edhe në presionin e personave që shoqërojnë pasagjerin. Refuzimi për të kryer kontrolle standarde të sigurisë me të njëjtin pasagjer, sipas të dhënave, ka ndodhur edhe në vitin 2022-2023, kur kontrollet e sigurisë pranohen vetëm pasi piloti i avionit ka refuzuar të pranojë pasagjerin në avion pa u kryer një kontroll sigurie. Nëse zyrtarët në TAV Maqedoni do vepronin ndryshe nga rregullat e përcaktuara dhe do të lejonin lëshime dhe shmangje të procedurave të parapara, do të përballeshin me sanksione serioze nga Agjencia e Aviacionit Civil, si organ përgjegjës për rregullin e tyre, thekson nga AAC-ja. Meqenëse këto janë standardet ndërkombëtare të pranuara përgjithsisht, nëse dikush dyshon në besueshmërinë e tyre, ata rekomandojnë të aplikojnë të njëjtën praktikë në një aeroport ndërkombëtar europian, në mënyrë që të jenë të sigurt për zbatimin e tyre.